Një shtet do të jetë i pavarur dhe të zhvillohet nëse ka mundësi të vetë financohet. Për këtë arsye, rritja e të hyrave publike është shumë e rëndësishme për të ardhmën e Kosovës. Kontributet tona individuale përmes taksave nxisin investimet në shtetin ton. Investime në shkolla, spitale, rrugë, parqe dhe hapësira publike. Gjithashtu të gjitha këto ndihmojnë ndërtimin e institucioneve moderne dhe të përgjegjshme që ofrojnë shërbime cilësore për qytetarët. Kjo nënkupton formimin e një baze të fort për zhvillimin e shkollimit cilësor, shëndetësisë, mjedisit të pastër, artit, kulturës, shkencës dhe zhvillimit të përgjithshëm ekonomik. Parat publike janë parat tona, por edhe ardhmja jonë.